Ka nisur në këto momente zonja dhe zotrin Kongresi i jashtëzakonshëm i Partisë Socialiste, ne do të shkojmë me pamjet e drejtë për drejta brenda nga pallati i Kongreseve. Kitje të madhe për fëmijët kuqezi që na i kënaqin syt çdo herë. Të nderuar delegat të Kongresit Partisë Socialiste, të dashur socialiste dhe socialist, të dashur qytetar që po na ndiqni shumë më të shumt se ç'jemi ne në këtë sallë. Shqipëria ka ngut, ngut për t'jetuar, ngut për të ndryshuar e ndërtuar, ngut për t'u përmirësuar e për t'u bërë vendi i duhur për t'jetuar e për t'punuar. Ngut për t'u bërë Evropa në Ballkan, ngut dhe vullnet për t'a parë Ballkanin si shtëpi evropiane. Shqipëria po vrapon për t'ka përcyer pengesat dhe vonesat e saj historike, për të bërë në sa më pak vite atë që vendet tjera e kanë bërë në dhjetra e qindra vjet, shpesh duke kaluar në rrugë të përgjakshme. Liria dhe shteti së drejtës nuk janë akte që realizohen në një ditnat, as në pak vjet, janë procese që kërkojnë durim, sakrificë dhe vendosmëri, ide dhe vizion, përkushtim dhe tolerancë. Ne socialistët shqiptar kemi dëshmuar se dim të marim përgjegjësi dhe t'jemi përgjegjës për fatet e Shqipërisë. Ky është destini ynë të cilin e ka gdhëndur në mermer vullneti i përsëritur i qytetarit shqiptar 8 herë në 9 ballafaqime elektorale të një pasnjëshme në drejtimin e Edi Ramës.